Studentja e Fakultetit Ekonomik Xhemile Hajdari është studentja e parë e cila ka diplomuar sot në Universitetin Kadri Zeka në Gjilan. Para menaxhmentit të këtij universiteti, familjarëve dhe miqve të pranishëm, ajo ka mbrojtur me sukses temën e diplomës Sigurimet Vullnetare në Kosovë. Në ceremoninë e organizuar ENKAS për këtë rast, rektori Bajram Kosumi ka theksuar rëndësinë e kësaj date për vetë studentët e diplomuar, familjarët e tyre, stafin akademik të Universitetit Kadri Zeka, por edhe qytetarët e Gjilanit në përgjithësi, si dhe komunat tjera të cilat gravitojnë në këtë region. Këtë objekt kanë diplomuar studentët edhe përpara, por diploma e parë me titullin Universitetit Kadri Zeka Gjilan do të shohet sot. Pa dëshim, kjo është një ditë e lumtur, mbrav parë për studentët, pastaj për familjet e tyre. Po aq shumë sa për studentët është edhe për stafin akademik, për profesorët, për administratën dhe për gjithë qytetarët e kësaj pjesë të Kosovës. Kosumi më pas ka folur edhe për ecurinë e avancimit të studentëve, si dhe për gatitjen e tyre graduale për hulumtime të mëtejme shkencore dhe rolin e tyre në të ardhmen si pjesë e shoqërisë sonë. Çka do të thotë kur një student vjen ditën e parë studimeve këtu? Në çfarë shkolle është? Dhe çka do të thotë sot kur qeni këtu që shlasin, sa bukur flasin, sa bukur i mbrojnë tezat për cilat kanë punuar? Këtë dallim na shta familjet nuk e hetojnë. Por profesorit që e ka përcjellë studentin prej vitit parë deri në vitin e tretë e heton shumë qartë këtë dallim të madh dhe kjo është misioni i universitetit, ti përgatis studentët për hulumtime shkencore, për punë ndryshme, për një shoqëri demokratike që të luajnë rolin e tyre si individ, rolin e fuqishëm të shoqërisë. Në prezantimin e temës së diplomës, studentja Xhemile Hajdari post tjerash ka theksuar edhe qëllimin e punimit të temës së përzgjedhur, ndërkohë që ka nënvizuar edhe fokusin e trajtimit të temës së përzgjedhur, si dhe metodologjinë të cilën ka praktikuar. Arsyeja që unë jam këtu pra është ta mbroj temën, do të thon temën sigurimet vullnetare në Kosovë. Unë krahas emocioneve gjithashtu kam nderin edhe kam kënaqësinë që jam studentja e parë në kuadrë të Universitetit Kadri Zeka që më thonë arri me mbrojt temën. Tema ime pra është sigurimet vullnetare në Kosovë. Tregjit financiare sot pra vlerësohet si një ndër faktorët më kritik dhe më krucial në zhvillimin e përgjithshëm të ekonomisë në vendi. Në Kosovë zakonisht kur flasim të më thonë për këtë, kur flasim për tregun, vëmendje më e madhe i theksohet sektorit bankar dhe pak atij sigurimeve. Qëllimi i hartimit kësaj këtij punimi ka qenë para së gjithashtu i përmbush edhe këtë standardet akademike, me qëllim që ta përfundoj edhe këtë etapë të studimit, mirë po njëherit edhe t'i qartësoj polemikat edhe paqartësi, do më thonë që egzistojnë në sferën e sigurimeve, si për mua personalisht, mirë po për ashtu edhe për ata që dëshirojnë të kenë qasje dhe punimin tim. Momenti më emocionu si kësaj datë të veçantë, jo vetëm për studentën Hajdari, por edhe familjen miqtë e mbi të gjitha për stafin e Universitetit Kadri Zeka, ishte vlerësimi i saj nga mentori për kitazime për kushtimin e temën e përzgjedhur, si dhe trajtimin që i ka bërë. Gjilan, 27 orë 2016, urime. Për post Xhemile Hajdarit, po sot në Universitetin Kadri Zeka në Gjilan kanë diplomuar edhe Arlinda Qazimi, Egzon Osmani, Leotrina Shkodra dhe Labinota Maloku, duke u bërë kështu të parët që përfundojnë me sukses studimet në nivelin bachelor në Fakultetin Ekonomik, respektivisht në programin Banka, Financa dhe Kontabilitet.